Pra shë një din nga kuzhina Nirit, sot kam vendosur me përgatitë sa mumat e mbushur me mish blum. Përbërë se që na nevojiten spori për mbushjen janë vaj, qesim në tigan, 400 gram mish bluar, pra, dviqit sot lupës, një qepe modhe grier, 2 toza kështu plastikës që i mbushë gjithmonë dhe i lonë frez janë të grira, perime qep, domate, speca, magdanoz, edhe një lukë të mes me ju plot, pra me krip, një lukë të mes me biber të kuq, një lukë të qajt ju plot me biber të zik. Ta janë përbërësit pra që i përgatitim spori për mbushin, mandej bismillah, fillojna me përgatitjen e brumit. Ne tigan kemi hedhur vaj, e lojna me nxej, pasi që është nxejur vaj, i morën qitën, edhe e kavëditim. Pa shtojna mishin. Shtojna perimet nga që ka ozje plastike, ka që janë të ngrira ala. Ngrijem do të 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 vëgjitëm. Tek perime pra ka dhe karot, e kom pa pasu vidën që i lo gjithë më në prinsë, sa orëm duhen, ose nuk më qëllon qepë, ose diçka për shpejti, kom hazën në prinsë, ose për na i gjellë që na duhen, do perime i kemi e gatshme. I kavërdisim e të gjitha. Në basë i kemi kavërdisim të gjitha, ja u kemi pullu atë ujë që e lëshojnë të operimet, të morim tash me mesa, edhe të qësim. Kripen, bideri në kuq, bideri në zi. Kavërdisim edhe për 2-3 minuta, edhe e lojna pra një shimë në qëpë. Ma ndoj të lujna në përgatitjen e blumit. Mishin e kemi kavërdit, e nalim edhe shkoretin, mishin e kapi, në umën tjetër po përlujna në përgatitjen e blumit. Për blumin anë e vëjitën 600 gram e mirë, 300 ml me ujtën gra, gjysmin e katrojt me mojat bukës, ose një pacet mojat lukër, një lukë të mesme me kryp, edhe pak vaj. E shtojna në bismi lavojnë të ujnë ngra, të mojnë e duke të qesim, edhe gripën një lukë të mesme, i përgjina gjithë të besi, dhe i sa të qesit me e duke. Blumin e përgjina, ose me mikser, ose me dorë një e tëra qërëzonë. E qesim edhe ujnë të mili, e përgjina pashë të blumin në mikser. Mishin e laguen, hajlojnë e pas në shtu. Edhe brumi është goti, e kemi përzi tashti e nali mikserin. E morëm një en, edhe e qesim tash brumin, mas e kemi hitë prej mikserit. E mbulojna me najlon, pra të kuzhines që është folje, e lojna që të pushoj brumi për një urë të fishohet. Brumi është dyfishuar pas një ure, tash e morim solës të domateve, që është edhe për pizza ose ketchup, edhe e qesim në një pjat, mishi po ashtu është ftuhur, edhe fillojna me bismila me brumin. Është dyfishuar të brumi. Morim tash pa mil, edhe qesim bi dhe rost të kuzhines. Qesim pra mil, edhe brumin e qesim. E formojna një kolaqë, si kurse për buk, kur qesim të malë. Edhe morëm të ashti të lusën. E shtrejna brumin me të lusën.
kemi shtri brumin me tholluse. Kështu duket pra me këtë tholsi. E marrëm tash një pjatë. Edhe i ndajna me pjatë format rëmbëlloke. Për ma let e merni edhe thiken, edhe veç e preni kështu brumin me thik. Pasi kemi ndohë format rëmbëllake, e marim salcen e domateve ose ketchup edhe i lyna format që i kemi ndohë. Tashti e marim mishin edhe e oqesim se cilës nga një lukë të gjelës plot. E marrëm e mbështjellim se cilën petë që kemi të lu. Këtë brumin e largojna, prap e bojna kulaq edhe prap e të lujna. Sikur se kulaqin e parë edhe ndojna pra format. I kemi mbështjell, i ranojna ka pak shtu me gishta, omash. E marrim tepsin, ku kemi qit edhe letër për pjekje. E marrim pashtu edhe pirunin edhe i ranojna omash me om të pirunit. Edhe kështu në mes i ranojna që të shtrihet mishi. I renditim në tepsi. U kemi qitë pra letër për pjekje. Një dreke sheshme që ja vlen ta provoni. Kanë qef edhe thmija. Dere në fund të shkojnë ato ke i renditë kështë. I kemi rendit të gjithë sa mundet në tëpsi. Në mundja të armorim një të kuqë të vesë edhe pak qëmë shtja qesim pra. Të dyja të përzina edhe i lyna për mi me këta dy përbërës. Furën e kemi lëshu me unëzejnë temperaturë 190 gradë. E bojna përzirin i lyna për mi. Bismila me njëherë në furë e përpjekje. I lyna për mi. Gjithë sa mundet.
E fusim ta shtepsin me sa muna, pra në furën e nxerën temperatur 190 gradë që t'pjekën. Edhe sa muna t'i kemi hek prej furës, i kemi pjek pra në temperaturën 190 gradë për 30 minuta. Tashti janë hazër, janë pjek shumë mirë, për mi edhe për fundi, po ashtu, i mbulani pak me një salvet postërt edhe i lani pak me uzbut, edhe ju bafshin mirë, e faleminderit që me ndjekni, faleminderit që i provoni recetat e mija, nëse i provoni ju lumshin duart e ju bafshin mirë, gjumot begatshme Allah i na rujt e na shpërblef me gjithat mirat që ai din mos miri deri në recetën e radhës nga kuzhina njëri të thamë, miru pofshim!